që thash për më së marë në situatën kur lakorja e ekonomisë në bëhet në forme në shkronjës U ose L, një recesion i zxatën, i cili pasaj kompanit i qëtja shtregut. I au rëzikën mbjetesën dhe shumë punëtor mbesin pa punë. Nëse ma erën masat e duhun, a në kohën e duhun, jashtë kësaj që ka është dheri tani, pra të emergjenca, pra përflasim për rimëkëmbjen dhe transformimin e ekonomisë, atëherë ne mund të presim që vitin 2021, mesin e vitit 2021, të kthehemi fuqishëm edhe ta kemi një perspektivë më të ndryshme për bizneset. Po nëse masat vënohen dhe janë të gabushme, atëherë rreziku që të shuhet një numër i madh i bizneseve dhe i vendeve të punës është i madh.